për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë. Arbana Osmani tregon unazën e martesës, festuan dashurinë në të gjitha dimensionet e saj. Të sapo martuarit Arbana Osmani dhe Eduard Grishaj po shijojnë ditët e para pas dasmës në Toskan, ku zhvillua dhe ceremonia martesore. Çifti vendosën të kenë një event privat, duke mos shpërndar foto apo video në rrjetet sociale, ndërsa sot moderatorja përmes një shkrimi në Insta Story ka falendëruar ndjekësit për mesazhet e bukura dhe mish që e bën më të veçantë këtë ditë. Pak ditë më parë në një ceremoni private vetëm me njerëzit tanë të afërm, festuam dashurinë në të gjitha dimensionet e saj. Megjithse zgjodhëm që këtë moment ta mbanim për vete, kam ndier pafund dashurinë dhe dashamirësinë tuaj që ka qenë pakursyer si gjithmonë. E pakursyer ka qenë ndihma që disa nga miqtë tana kanë dhënë për të jetuar këtë ditë ashtu sikurse e kisha ëndërruar dhe ne do t'ju jemi gjithjetën mirënjohës për gjithçka çfarë kanë bërë, shkruan Arbana. Moderatorja ka treguar unazën e dasmës dhe disa detaje nga fustani me dantelin në seris. Për informacione më të fundit, mos harroni të abonoheni në kanalin tonë.